pjesa tjetër. Është pak e çuditshme kjo që ndodh në Shqipëri që bëhet fillimisht arrestimi dhe pastaj dalim në një hetim që mbyllet dhe çohet për gjykim dhe pastaj merret dhe vendimi. I bëjmë pak gjërat mbrapsht apo? Jo, nuk është punë mbrapsht. Ka një presion shumë të madh, edhe nga media, po edhe nga politika, mbi prokurorin, mbi gjithë sistemin e drejtësisë, presin shumë njerëz nga reforma dhe me sa duket ata ngutën për të demonstruar që shikone, po punojmë, ne kemi... Për dhënë statistika shpejt. Ka një gjë tjetër, pastaj që harrohet shpejt në Shqipëri. Bën një bum të madh diçka dhe pastaj shpejt harrohet. Çudia zgjat një ditë gjysmë, dy tre ditë me këtë gjë. Hajde ta bëjmë një herë, pastaj çfarë do ndodhë mbrapa do na i kthej gjithë ata. Ai Klosi u harrua tani, po merremi me zotin Gjokutaj. Ky është fenomen. Në Shqipëri nuk është thjesht një rast ose dy raste. Kështu që nuk çuditemi. Edhe ata mbase do ishte mirë të merresh eksperiencë atyre që i mbushin dosit, i plotësojnë, janë të bindur që meritojnë burgun dhe pastaj ja çojnë gjykatës. Ndërkohë që këtu ka plot presione mbi prokurorin dhe ata përpiqen. Nuk dua t'i justifikoj, sigurisht dua t'i justifikoj, por kjo mund të ishte shpjegimi. Ka dhe një, nga presioni që shtohet zoti Klosi më drejt, nga presioni i madh, edhe gjykata shpeshherë është konvertuar në një notere të prokurorisë. Çfarë çon prokuroria, jemi dakord. Por jemi dakord, por çfarë provash ka brenda? Se një rast i sotëm ishte që një ish oficer policie që bëri padinë ndaj dy prokurorëve pak për mos veprime, për mos kryer detyrës. Ai ka qëndruar, unë jam marrë me atë çështje, kam bërë një intervistë vitin e shkuar me të për kallëzime të shumta, ka qenë, le të themi, oficeri i parë që ka hapur procedimin penal për 339-ën, dosjen e madhe që pastaj u zgjuat të gjithë dim, dhe ka qëndruar 18 muaj në arrest në shtëpi dhe pas 18 muajsh gjykata i thotë s'kemi provë. Nuk e fal, si kompensohet ato 18 muaj? 18 muaj po, në arrest shtëpi. Arrest burg fillimisht pak javë dhe pastaj në arrest shtëpi. Po ti nëse nuk e gjen provat për dy ditë tjetër ne ketë arrestuar. Ne kemi aktualisht persona që janë të arrestuar dhe mbahen në burg edhe nuk ka ende një vendim gjykate. Ka jo pak. Dhe oficeri me drejt bën kallëzim error, nëse unë qëndroj 18 muaj dhe nuk keni provë, po më marrin të arrestuar. Nuk keni kryer detyrën ose nuk është vetëm ky episodi. Padia ka të bëjë edhe me kallëzime për mosveprime në adresë të zyrtarëve të tjerë. Ndaj them që spaku, ndoshta edhe pamundësia e BKH-s e paplotësuar me burime si njerëzore. Sidomos te krimi ekonomik, takri i cilit është korrupsioni tek spaku, ku ekspertiza nuk ka qenë e mjaftueshme për prokurorin, kjo mund të ketë pamundësuar, le të themi, kryerjen e veprimeve për dosje të mëdha ku pritshmëria publike është e lartë. Por 17 persona, me 30 e sa oficer policie të cilët ende të pa definuar në trajnimet e tyre të bëra jashtë dhe këtu për krimin ekonomik, dhe numri dosje është shumë herë më i lartë, dhe kjo pastaj nuk i përgjigjet dot presionit. Por të justifikosh presionin me nxitim, tjetër shkon në qeli, shkon në burg, vodi pandehur, kjo nuk është me vend. Ka, është një problem tjetër. Që? Ne jemi një vend i vogël, ku të gjithë e njohim njëri tjetrin. Dhe shumë e vështirë të mbetet sekret edhe një hetim i thjesht fare. Shpërthejnë shumë shpejt. Prokurorët në butën të fusin mbrëta në një mënyrë që ata mos kenë kontakte me shpresën që nuk do menagjojnë prova. Nuk do keni influenca dhe gjërat të tiloj. Dhe mund tjetë kjo një nga arsyet. Dhe presionin politikë është i lartë. Por, janë dakord me atë që nuk mund mbahet brenda një njëri. A ka shpjegim... Kur ti s'ke prova, më të thash, është gjë e madhe. Ka shpjegim gjithë kjo trysnia, shpejtësia që po ndodhin gjërat në Shqipëri 6 muaj të fundit. Shiko, po bëjmë, nëse ka bëhen, të gjithë po bëjmë për presion. Po, të gjithë po bën politika nga dy anë. E gjitha ka nisur që në momentin që Yuri Kim tha po i bëhet presion prokurorëve. Po bën komunitetin ndërkombëtar presion për ditë. Pra, të gjithë. Edhe kjo, natyrisht, zoti Klosi. Opinioni publik kërkon vërtet edhe ky është presion. Kërkon ka një uri për drejtësi. Media të reflektojnë këtë kërkesë, sa dhe ju keni pjesën tuaj, edhe ju doni të bëni skup çdo ditë dhe sa po jepet një lajm. Jo, në media jepet ajo që njerëzit duan të shohin më shumë. Kjo është ideja, po. Dhe nuk e thoni asnjëherë dal të shohim. Ju thoni që ndodhi kështu, ndodhi ashtu dhe kur bëni komente duhet më detajuar, duhet më shumë prova, më shumë argumente. Të presim se tani u mësuam që ore futën njerëz brenda dhe pastaj dalin. Gjykata është ajo që jep verdiktin e fundit.